Dihet që dy majat më të larta të maleve shqiptare janë Jezerca dhe Korabi. Dy malet tona kanë një diferencë vetëm 70 metra në lartësi nga njëra tjetra në favor të Korabit. Por Jezerca mbetet maja më e rrezikshme në Shqipëri, më e vështira dhe më sfiduesja për alpinistët. Maja e gurt e saj, e shenjuar nga një kryq, kap kuotën e 2694 metrave dhe është maja më e lartë e Alpeve. Shumë thonë që emri Jezerc vjen nga serbo-kroatishtja, që do të thotë liqen ose pelg, por kjo nuk është e vërtet. Emri Jezercës ka të bëjë më së shumti me fjalën Jezer, që në gegërisht do të thotë mjergull. Ajo është maja e mjergullt dhe të gjithë ata që e njohin e din që atje lartë ka gati për herë një mjegull të lehtë. Shumë turist pyesin gjithashtu nëse Jezerca i takon Tropojës apo Shkodrës. Nuk ka përgjigje të saktë për këtë, pasi maja e Jezercës gjendet pikërisht në kufirin midis rrethit të Shkodrës dhe Tropojës, ndërmjet rrjeve së sipërme të lumit Valbona në lindje dhe luginës së Thethit në perëndim. Maja e Jezercës ngrihet vertikalisht në trajtën e një piramide, duke mbizotëruar gjithë hapësirën midis Thethit dhe Valbonës, dhe ka një bukuri mahnitse.